të ndërruar vëllezër musliman, kam një kënaqësi të rallë, të veçantë, që takohem me ju në këtë vend të bekat, për të dëgjuar disa fjalë, disa këshilla të cilat kam bindjen se i keni dëgjuar nga imami juaj shpesh, i cili na ka paraprirë neve në të punë të hajrit. Allahu nderoj në të dyja botët. Por këto janë këshilla, dhe këshillat u bën dobi muslimanëve, siç thot Allahu i lartësuar në Kur'an, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin." Këshilla, sepse këshillat u bën dobi besimtarëve. Këto këshilla janë për mua, janë edhe për vëllezërit e mi. Të nderuar vëllezër, në këtë botë ne jemi kalimtarë. Allahu i lartësuar na solli në këtë botë për të na vënë në provë. Sikur se thënë, ka thënë në Kur'an, "Ellezi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala." Allahu i lartësuar është ai i cili krijoi jetën dhe vdekjen që t'u vëjë juve në provë, se cili prej jush do të bëjë punë më të mirë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, njerëzit në këtë botë i konsideron si kurbeçi, si ulltar, dhe kërkon nga besimtarët që ta ndjejnë veten të tillë në këtë botë. Të mos e ndjejnë veten si të pavdekshëm, si të përhershëm. Një herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shtrëngon për supesh Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, të birin e Umarit, dhe i thot atij: "Kun fi dunya ka annaka gharibun aw amilu sabil." Jeton në këtë botë si i huaj ose si një udhëtar, si një kalimtar. Fe kene për Umar e jakul, i dhe asbahte felatën të dhiri në mesa, o i dhe emsejte felatën të dhiri në sabah. Ibn Umar i thoshte, kur të këdhihesh, mos prit të ngrysesh, dhe kur të ngrysesh, mos prit të këdhihesh, vë hudh min hajatike li mautik, vë min zëhatike li maradik. Angazhohu, puno dhe aktivizohu, përsa ko që je gjallë, sepse pas dhekis të punë punosh ma. Dhe angazhohu përsa ko që i shëndekshëm, se kur të smunesh, ndoshta nuk i bën do të punë të cilat i bëri kur ishe i smunë. Pra profetis sallallahu alaihi wasallam në hadith në mëson neve se ne vërtet jemi kalimtarë. Në hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, "Mali wali dunya, innama mathali wa mathali dunya, ka rakibin istadhalla tahta shajara thumma raha fatarakaha." Përse më duhet mua dynjaja? Shembulli im në këtë botë, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, është si një udhëtar që qëndron në ijen e një peme, pastaj shkon dhe largohet prej saj. Kështu është njeriu në këtë botë. Lind, kalon disa dekada, tek e fundit një shekull, edhe pastaj vdes. Dhe kalon në botën tjetër. Koncepti jonë si musliman është se jeta nuk përfundon me vdekjen. Vdekja është thjesht ndarje e shpirtit nga trupi. Pas vdekjes njerëzit do të ringjallen. Allahu subhanahu wa ta'ala do t'i paraqesë të gjithë njerëzit dhe do t'i marrë në llogari imtësisht. Njerëzit do t'u bëhen para Allahut subhanahu wa ta'ala të zbathur, të zhveshur dhe të pasunetuar, ashtu sikur se i krijoi Allahu lartësuar në fillim. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith që transmeton Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu: "Yub'athu an-nasu aw yuhsharu an-nasu yawma al-qiyamati hufatan 'uratan ghulla." Thumma qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qawluhu ta'ala: "Kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'dan 'alaina inna kunna fa'ilin." Njerëzit në botën tjetër do të tubohen, të zbathur, të zhveshur dhe të pasunetuar, ashtu sikur se i krijoi Allahu lartuar në fillim. E pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam si dëshmi lexoi fjalën e Zotit në Kur'an, ashtu sikur se ne e zum fill krijimin, po ashtu do ta përsërisim atë. Njerëzit do të paraqiten para Zotit, do t'u jepen librat. Dikujt do t'i jepet libri me të djathtën përpara. Dikujt do t'i jepet prapa dhe do ta marr me të majtën. Pastaj do të merren llogari nga Allahu i lartësuar. Kur të merren llogari nga Zoti, do të pyeten për katër gjëra. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "La tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala 'an arba'in." Nuk do të lëvizin këmbët e robit në botën tjetër pa u pyetur për katër gjëra. E para,
do të pyetet për jetën, se si e ka kaluar. E dyta, do të pyetet për dije, se a ka punuar me të apo jo. E treta, për pasuri, se si e ka fituar dhe se si e ka shpenzuar. Dhe e katërta, për trupin, për shëndetin, për energjinë trupore, se si i ka harxhuar, se si i ka përdorur ato, se si e ka tretur trupin. Këto janë katër gjërat për cilat do të pyetet çdo njeri në ditën e gjykimit. Dhe kjo do të jetë tema e ligjratës sonë për sot. Do të flasim për jetën, për kohën, e cila është shumë e çmuar. Do të flasim për dije dhe zbatimin e saj, për pasurinë. Do të flasim dhe për shëndetin, për trupin. Ta fillojmë me të parë. Koha është një kapital i çmuar. Është kapitali më i çmuar që zotron njeriu. Kjo dynja do të zhduket. Dhe duke qenë se do të zhduket, nuk ka vlerë. Por ama koha në të është shumë e vlefshme, sepse dynjaja është vetëm mbjellje për ahiretin. Ç'të mbjellësh në këtë botë, do të kohësh në botën tjetër. Çfarë të bësh në këtë botë, ke për ta gjetur në botën tjetër. Feme ja'mel mithqale dherratin khairen ja, po me ja'mel mithqale dherratin sharren ja. Kush punon qoftë edhe një grimc të mirë, do ta gjejë në botën tjetër. E kush punon qoftë edhe një grimc punë të keqe, ka për ta parë, ka për ta gjetur në botën tjetër. Kështu thot Allahu ngjarë në fundin e surës Zelzele. Koha është një kapital shumë i çmuar, por shumica e njerëzve nuk e vlerësojnë. Nuk e dinë se ka për të mbetur për sekondat, për minutat, për orët, javët, vitet dhe dekadat që kalojnë në këtë botë. El-Hasan el-Basri, rahimahullahu ta'ala, thot, jebne Adem, innama ente me gjmuatu e jam, kullema madha jomun, madha ba'du. Thot, o biri Ademit, ti përbëhesh jeta jote, përbëhet në disa ditë. Sa herë që kalëm një ditë, ka kaluar një pjesë për jetës tande, sepse dhije që njëriu vjen me një afat jetese në të botë. Afati është caktuar nga Allah, është caktuar pa u krijuar njeriu në Lauhul Mahfuz. Pastaj është shënuar edhe një herë kur njeriu ka qenë fetus në barkun e nënës, pasi ka plotësuar 4 muaj 120 ditë. Me leku i shkruan 4 gjëra dhe njëra prej tyre është afati jetesës. Dhe që sa herë që kalon një ditë, kalon një pjesë e jetës tande, rënohet një pjesë e jetës së njeriu në këtë botë dhe njeriu i afrohet botës tjetër. Përshkon një pjesë të udhëtimit të tij drejt Zotit subhanahu wa taala. Thuhet gjithashtu se Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ka thënë: "Ma nadimtu ala shay'in, kanadami ala yawmin tal'at fihi ash-shamsu, naqasa fihi 'umri wa lam yazid fihi 'amali." Nuk ndjej hidhrim, keqardhje për ndonjë gjë më shumë se sa për një ditë, në cilën lind dielli, paksohet me kalimin e saj jeta ime dhe nuk shtohet puna ime. Do më thëmë kërkon të logari vetës ti për çdo ditë që kalonte dhe bënd e bilancin. Janë shtuar punët e mira të mija në të ditë apo jo? Janë afruar në të ditë të Allahu subhanahu wa ta'ala apo jo? Fudhajru me Iyad, Allahu më shiroft, një ditë shikon një plak në moshën 60 vjeqare, prafërsisht, dhe i thot ati, pas i përshëndetet me të, sa vjeq je? Tha jam 60 vjeq. Fudhajli i thot, që prej 60 viteve je nisur drejt Allahut të lartësuar, dhe po afron koha që të mbërrish në destinacion. Ky plaku tha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Të Allahut jemi dhe të Allahut do të kthehemi. Ky është realitet. Po shkojmë drejt Allahut të lartësuar. Fudhajli i thot, a e diti ç'do thot kjo fjalë? Tha po. Kjo do të thotë se ne jemi robër të Allahut. Shpirti jonë është në dorë të Zotit. Po na afrohet vdekja, e do të kthehemi tek Allahu i lartësuar. Fudhajli i thot, ai që e di se është në dorë të Zotit, se vdekja ti është në dorë të Allahut, se ka për të vdekur patjetër, se do të paraqitet para Zotit, se do të ndalet për llogari, se do të pyetet, përgatit përgjigjet për pyetjet që do t'jap në botën tjetër. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka nxitur që ta shfrytëzojmë të kapital, ta shfrytëzojmë kohën. Mos e lëmë atë të shkojë tëm. Profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e shënon El Hakim në Musnedrekun e tij thotë:
اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وفراقك قبل شغلك، وغناك قبل فقرك، وحياتك قبل موتك. شفرزوي بس جارة بارا ستين بس تتيرا. شفرزوي رينين بارا ستبلاكش. سيدا شفرزوش رينين. Ta shpëtësosh rinin me sigurim në mjetëve të jetesis për vetën të ndër dhe për fëmijët të tu. Se dhe kjo, me njetë mirë, është gjihad në rukë të Allah. Shve që më pega mesë në Allah, në një hadith të vërtet, të shpëtësosh kohën, duke bërë i badet për Allah në Subhane, se tek e fundit, mjetët e jetesis dhe dynjaja është krijuar për ne, që ne të kryej më së miri detyrën dhe funksionin tonë, ka që i Zotit tonë, për adhurimin Allah të lartësuar. Së treti, të shfrytëzojmë kohën e lirë, duke ndihmuar vëllezërit muslimanë, duke forcuar solidaritetin dhe bashkëpunimin me njëri tjetrin. Pra, ta shfrytëzojmë kohën e lirë në dobi të jetës së kësaj bote dhe në dobi të botës tjetër. Shfrytëzojmë të pejgamberit sallallahu alejhi vesellem rinin para se të plakësh. Shumica e rinive sot ndoshta harxhojnë kohën kot. E harxhojnë para ekranëve të televizionit. E harxhojnë kohën e lirë me telenovela, e harxojnë me lojra, e harxojnë kohën e lirë me ndjekjen e ndeshjeve të futbollit, e harxojnë kohën e lirë nëpër kafene. Ne nuk themi që njeriu nuk ka nevojë për zbavitje, nuk ka nevojë për arbetim. Feja jonë është fe mesatare, bashkon mes kënaqjes së trupit dhe kënaqjes së shpirtit. Por ama, njeriu nuk është krijuar thjesht për zbavitje, për arbetim, për lojë, sikurse mund të mendojnë shumë njerëz. Ky është perceptimi i tyre për jetën, të kënaq fizikun tim, të plotësoj nevojat e mia biologjike, kështu mendojnë shumë njerëz, të merrem me zbavitje, me argëtim e kështu me radhë. Jo, nuk është ky qëllimi i krijimit të njerëzit. Zbavitja, argëtimi, loja dhe këto gjëra i nevojitet njeriu të rifreskoj energjitë e trupit të tij, të rigjeneroj, të rigjallëroj veten e tij për të bërë sa më mirë ibadetin, për të kushtuar në punë, për qenë dobishëm, për vete, për familje, për fisin, për shoqërin, për të adhuruar Zotin Subhanahu wa Taala. Pra shfrytëzoje, thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, rinin para se të plakësh. Shfrytëzoje shëndetin para se të smurësh. Shumë njerëz, madje shumica e njerëzve nuk e njohin vlerën e shëndetit. Kur smuren, atëherë kuptojnë se sa i rëndësishëm, sa i vlefshëm është shëndeti. Shëndetja është një ndër mirësitë më të mëdha që Allahu lecuar i bën njeriu. Prandaj këshillohet që besimtari të vizitojë vëllezërit muslimanë. Së pari, për të ngushëlluar ata, për të ndihmuar, për të dhënë kurajë, për ta ngritur moralin e tyre. Së dyti, që të marrë mësim. Duke parë të smurën e kupton se çfarë mirësie të madhe i ka bërë Allahu lecuar që i ka dhënë shëndetin. Shumë njerëz nuk e vlerësojnë shëndetin. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që shënon Buhariu në Sahihun e tij nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu thot: "Ni'matan maghbunun fihima kathiru min an-nas, as-sihhat wa al-faragh." Dy mirësi nuk i vlerësojnë shumë njerëz, shëndeti dhe koha e lirë. Nuk e vlerësojnë shëndetin, nuk e vlerësojnë kohën e lirë. Njerëzit që nuk e vlerësojnë shëndetin dhe kohën e lirë janë si njëri që ka një kapital të madh, ka mundësi që të fitojë, ta shumojë, por e çon dëm. Dhe falimenton krejtësisht. Kështu është edhe njëri që nuk e vlerëson shëndetin, që nuk e shfrytëzon kohën e lirë. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë shfrytëzoje kohën e lirë para se të angazhohesh. Fëmijët kanë kohë të lirë. Prandaj bën mirë prindi që të sjellë çka në xhami, të mësojnë Kur'an, të mësojnë tejvidin, të ringjallin edhe një herë ato me idepet apo mësime të cilët i kanë patur të parë tonë në Shqipëri, në Çamri, në Kosovë, dhe në gjitha vise shqiptare, ti ngjallim mësimet fetare kundo që do, kudo që ndodhen shqiptarë, dhe kjo është një shemb shumë i bukur. Ekziston xhamia, është një projekt madhështor, unë mahnitem kur e shikoj diçka të tillë. Dëshiroj që në çdo qytet ku ndodhen shqiptarët, në Greqi, në Itali, se atje ndodhen me shumicë, 500.000 në Greqi, 500.000 në Itali, flas për shqiptarët e Shqipërisë, por edhe në vende të tjera, të kemi vende të tilla ku fëmijët tanë të mësojnë fen islame, të mësojnë besimin islam, vlerat e islamit, të shfrytëzohet koha e lirë e fëmijëve tanë, sepse ata nuk e vlerësojnë, ama prindi e vlerëson. Rinia të vlerësojnë kohën e lirë, por edhe
edhe plejtë duhet të shfrytëzojnë kohën e lirë. Sepse nuk e di se kur i vjen vdekja. Njeriu në varg të shohet që të kthehet në të botë vetëm për të falur dy rekate namaz, por nuk mund t'i jepet një mundësi e tillë. Hatta idha jaa ahaduhum al-maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawm yub'athun. Allahu na thuat në Kur'an, ai sa kur ndonjëherë për ty do të vi vdekja ka për thënë, Zoti im, kthejmëni edhe një herë në të botë. Kthejmëni edhe një herë në dynja, se mbasi do të punoj punë të mirë për plotësuar boshllëqet që lash kur ishe në të botë. Por kjo është çështje fjalë. Dhe kjo dëshirë nuk mund të plotësohet më kurrë. Shfrytëzoi edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam sërbesi jetën para tekës. Të shfrytëzojmë jetën vlezër se bota tjetër nuk është vend për punë. Është vend për llogari. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ka thënë: "Inna ad-dunya qad adbarat murtahilata wa inna al-akhirata qad aqbalat wa inna al-yawma 'amalu wa la hisab wa ghadan hisabu wa la 'amal fakunu min abna'i al-akhirah wa la takunu min abna'i ad-dunya." Thot Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu: "Dunya po shkon. Ahireti po vjen. Sot njerëzit janë për punë, në këtë botë njeriu është për punë, për angazhim. Dhe nuk ka llogaritë sot, pra në këtë botë. Kurse nesër njerëzit do të merren llogari. Bëhuni bita ahiretit sot dhe jo bita kësaj bote. Lidhe zemrën me ahiretin dhe jo me këtë botë, se në këtë botë njeriu do të shkëputet." Thuhet se Isa ibn Maryam alayhisalatu wassalam ka thënë: "Kush prej jush do të dëshironte që shtëpinë vet ta kishte mbi dallgën e detit? Dihet që dallgët e detit janë të rrëmbyeshme dhe përplasen, bien, thyhen, rrotullohen." Thotë: "Kjo dynja është si një varg mbi dallgën e një deti. Mund të përmbysen çdo çast, çdo moment. Dhe jeta e këtij njeriu në këtë botë, kështu është. Çdo çast mund të vijë njëri vdekja. Ne nuk e dimë se kur vjen vdekja. Në çdo çast njeriu mund të shohet në të botë. Kështu që duhet që ta ketë parasysh diçka të tillë, ta aktivizohet, të punojë dhe ta shfrytëzojë jetën. Lezër, Zoti do ta marrë llogarinë, nuk na ka krijuar kohë. Shumica e njerëzve mendojnë se janë krijuar pa qëllim, sikur se thotë Zoti në Kur'an: "E fahasibtum enma khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un." A menduan se ne ju krijuam kohë dhe se tek ne nuk do të rikthehemi, duke marrë parasysh besimtari faktin që është krijuar me qëllim, përpiqet ta shfrytëzojë kohën. Në dobi të vetes së tij, të familjes dhe të ahiretit. Pyetja e dytë që do t'i bëhet njeriu në botën tjetër lidhet me dijen. Dija, vëllezër, është shumë e çmuar, është shumë e vlefshme. Allahu i Lartësuar urdhëron Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në Kur'an që të lutet për më shumë dituri. Duke thënë: "Wa qur rabbi zidni ilma." Thuaj: "Zoti im, më shto dituri." Është rasti i vetëm ku Allahu i Lartësuar në Kur'an e urdhëron Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që të lutet për tepërcë. Duke qenë se dija është gjëja më e shtrenjtë, më e çmuar që kërkon njeriu, Allahu i Lartësuar urdhëron Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që të lutet për më shumë dituri. Njerëzit e ditur nuk janë të barabartë me ata të cilët nuk dinë. Prandaj Allahu thotë në Kur'an: "Kul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab." Thuaj, nuk janë të barabartë ata të cilët dinë me ata që nuk dinë, por mësim marrin vetëse njerëzit e mendjes, njerëzit që logjikojnë. Allahu më thua njerëzit e dijes do t'i ngrejë në gradat e larta, sikur se ka përmendur në Kur'an. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur një hadith të vërtetë se rruga e dijes i lehtëson njeriu rrugën e xhenetit. Bën që njeriu ta ketë të lehtë xhenetin. Kush merr rrugën e dijes, kush kërkon dije, Allahu ka thënë ndriçon rrugën e xhenetit, i hap rrugën e xhenetit, e orienton atë drejt xhenetit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot një hadith tjetër, kur Allahu i Lartësuar dëshiron të mirën për njeri, ja mundson atij që të kuptoj fejë, të kuptoj besimin islam, të njohë detyrat si musliman, shtyllat e islamit, të njohë normat e etikës në islam,
të njohë ibadetet në përgjithësi që duhet i kryej besimtari. Ndërsa nëse Zoti nuk do të mirë për njëri, atëherë e privon nga një gjë e tillë dhe jeton në ignorancë totale. Nuk e njeh Zotin e vet, nuk e njeh vetveten, nuk e di se çfarë kërkon Allahu subhanahu wa taala për të. Nuk e di qëllimin se pse është krijuar. Në fakt, vlera e përvlerën e dijes ka shumë argumente në shariat, por unë duhet të përqendrohem në zbatimin e dijes. Ne kemi mundësi që të lexojmë Kur'anin. Tashmë kemi dhe literaturë fetare të përkthyer në gjuhën shqipe. Shpesh herë dëgjojmë vas, dëgjojmë hutbe, dëgjojmë këshilla. Por ai vëmë ato në zbatimin e apo jo? Në botën tjetër, njeriu do të pyetet për dijen që ka marrë, për dijen që ka dëgjuar. Shumë kush mund të mendojë se nuk do të pyetet në ditën e gjykimit për ajetet që ka dëgjuar, për hadithet që ka lexuar apo që ka dëgjuar, për këshillat që ka dëgjuar. Por ky hadith i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam tregon se njeriu në botën tjetër ka për të pyetur për Kur'anin që ka mësuar, se ai ka vënë zbatim apo jo. Për hadithet që ka mësuar, se ai ka vënë zbatim apo jo. Për ligjet fetare të cilat i ka mësuar, se i ka vënë zbatim në jetën e tij të përditshme apo jo. Do të pyetet njeriu për dije, sa e ka zbatuar apo jo. Kur'ani thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadith, do të jetë hujjatun lek apo hujjatun alek. Argument për ty ose argument kundër teje. Kur'ani do të jetë argument për ne në botën tjetër nëse ne e kemi zbatuar atë. Nëse ne kemi jetuar me Kur'anin, nëse ne e kemi përkthyer Kur'anin në jetën tonë të përditshme. Nëse ne kemi jetuar me Kur'anin. Ndaj Aisha radhiyallahu anha tregon se sjellja e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ishte Kur'ani. Kana khuluqun nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Qur'an. Në çkuptim. Çdo urdhër të Kur'anit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam zbatonte. Çdo gjë që ndalonte Kur'ani, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte sa në dorë prej saj. Çdo normë të sjelljes islame për cilën na urdhëron Kur'ani, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e respektonte. Kështu për shembull, respektonte të madhin, mëshironte të voglin, ndihmonte nevojtarin, ruante lidhjet farefisnore, i bënte mirë fisit, përshëndeste njerëzit, sikurse urdhëron Zoti i madhërisht në Kur'an. Këto janë disa prej normave të sjelljes në Islam, të cilat i zbatonte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në respektim të Kur'anit të madhërisht. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith që e sjell Tabarani në Mu'jamin e tij. Thot: "El-Kur'an shafi'un mushaffa, sadiq mahil musaddaq. Men ja'alahu imamahu qadahu ila al-jannah, wa man ja'alahu khalfan saqahu ila an-nar." Kur'ani thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do të jetë ndërmjetësues që pranohet ndërmjetësimi i tij. Kur'ani do të debatojë dhe do të diskutojë në ditën e gjykimit. Këtë e Allah Zoti e di se si ka për të ndodhur. Kush e vendos Kur'anin si prijes të tij në jetë, Kur'ani ka plaçuar në xhenet. E kush e lë pas shpine, Kur'ani do të bëhet çka që ai përfundoi në zjarrin e xhenemit. Nëse orbita jonë është Kur'ani, nëse poshtë i orientimit në jetën tonë është Kur'ani, nëse ne vërtitemi rreth Kur'anit, duke e patur besimin në përputhje me Kur'anin fisnik, duke zbatuar mësimet e Kur'anit, duke adaptuar normat e sjelljes të cilat përmban Kur'ani madhërisht, Kur'ani na çon xhenet. E në qovë se Kur'ani lën pas shpine, duke mos pranuar bindjet për fiturimet që përmban Kur'ani fisnik, duke mos kryer ibadetet për cilat në urdhëron Kur'ani, duke mos hequr dorë nga gjërat të cilat na i ndalon Kur'ani, siç është kamata, konsumimi i pijeve dense, zinaja, mos respekti ndaj prindërve e tjerë. Duke mos zbatuar normat e sjelljes që përmban Kur'ani, atëherë kjo mund të bëhet shkak që njeriu të përfundojë në zjarrin e xhehenemit, Zoti na ruaj prej tij. Vëllezër musliman, çështja nuk është e lehtë. Ka njerëz që edhe pse kanë patur dije, do të përfundojnë në zjarrin e xhehenemit. Për shkak se nuk kanë zbatuar atë. Muhammed sallallahu alaihi wasallam në hadithin që transmeton Usame ibn Zeid radhiyallahu anhu thot: "Yu'ta bi rajulin min ahli an-nar yawm al-qiyamah, fiyulqa fi an-nar, fatandaliqu aqtabu batnihi." Do të sillet një burr, do të hidhet në zjarrin e xhehenemit në botën tjetër, do t'i dalin të përbrendshmet zorrët e barkut, edhe ka për të sjellur me to rrotull, ashtu sikur se sillet gomari rreth gurit të mullirit, duke sjell rrotull gurin e mullirit.
është një pamje të mërshme. Me gjithëse banorët e zjarët vojnë një dënim të rëndë, kjo pamje u tërheq vëmendje dhe i mlidhën rrethe i thonë, o filan, përse përfundove në të shkallë, ti urdhërojë për të mirë, ndalojë nga e keqja, si është e mundur që përfundove në zjarën e xhenemit? Ky njeri ka për të thënë, po, urdhëroja nga e mirë për nuk e zbatoja vetë, kam ndaluar nga e keqja, por e veproja të keqen vetë, Zoti në ruaj. Allahu më thonë nuk i pëlqen ata njerëz të cilët thonë atë që nuk e zbatojnë. Kjo është urryer te Allahu i lartësuar. Ja ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. O besimtar, pse thoni atë që nuk e bëni? Vërtet është urryer, është e papranueshme te Allahu të thoni atë që nuk e bëni. Allahu i lartësuar ka kritikuar xhivutët për faktin se ata i këshillonin njerëzit për mirëbërje, për mirësjellje, për të qenë të besës, për të ruajtur amanetin, për të vepruar mirë, por nga ana tjetër vetë ishin pa besë. Vetë ushtronin punët e turpshme, vetë mashtronin. E të mërunë në nëse për birri, o të nësovë në enfusekon, o e në të tëtlunë në kitab, Allah më në të thotë, si është e mundur, që i urdhëron njerëzit për mirësjellje, për mirëbërje, e nga ana tjetër haroni vetë të tuaja. Ndërkohë që ju e lexoni librin, dhe libri nuk ju urdhëron juve në këtë mënyrë. Një poet arab thot kështu. E tenha an khuluq, la tenha an khuluq wa ta'ti mithla. A'arun 'alayka idha fa'alta 'azima. Mos i dalon njerëzit nga një sjellje e turpshme e pastaj ta veprosh atë vetë, sepse kjo është rënë, kjo është e papranueshme. Dhe njerëzit faktikisht nuk mund pranoj për një njerëz që thot diçka dhe nuk e vepron atë vetë. Ne duhet të bëhemi model vetë. Shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ishin Kur'an që ishte në tokë. Kishte sjellje e tyre. Ndaj ata arritën që të hapin shumë vende. Shumë vende u shiruan në saj të sjelljes, komunikimit të mirë, besnikëris, qirtërësis dhe në dëshmëris të muslimanve. Feja islamë në vise shqiptare ka hyrë para se vite turku, sepse abuzohet me të, në shumë qarqe që feja islamë hapi turku me shpat në vise shqiptare, kësë është e vërtet. Islamë në Shqipëri si pas dokumentave historikë, ka dhe librat të hartuar të përpiluar engas për të qeshit tashme, ka hyrë para se të vindë të turku. Në përmjet karvanëve të muslimanve, në përmjet hijxhet që kanë bërë muslimanët, tregtarëve muslimanët të cilë shkojnë në vendet arabe që ikonë sjellin e muslimanët, vejbrat e muslimanët, ndreshmërin, pasërtin e muslimanët, besim në muslimanët që i drejtohet arsyjes, argumentin, e për ne pranuan fenë islame. Ne kemi shumë vende të krishterë të cilë të rrethojnë vistet tona. Përse ato nuk e pranuam fenë islame, ndërsa ne e pranuam? Sepse ne e pranuam arsyen, ne e pranuam argumentin. Allahu na thotë, "Deshi hajër për ne," dhe nuk e ka dashur për ata. Vëllezër, nëse njeriu nuk e zbaton këshillën vetë, njerëzit nuk kanë dobi prej asaj këshille. Thuhet në një fjalë që e ka thënë njëri prej të parëve tanë, "Innal 'alima idha lam ya'mal bi'ilmin" zellet më uizatu min e kulubi, kema të zillu në katratu min e safa. Nëse njëriu që përhap dijen, apo që këshillon njërësit, nuk e zbaton dijen vetë, këshilla nuk ka për të bëhë dobi njërësve. Ashtu si përse një piku i që rëshjet në rasa, edhe nuk zënë vend në të. Dhe e treta për cilën do të pyetet njëriu në ditë një gjykimit është pasuria. Pasuria vëllezër është një mirësi, është një begati. Zoti dynjan e krijoi për njeriu, që ta shfrytëzojë njeriu. Siç thotë në Kur'an, "Huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Allahu na thua ka krijuar për gjithçka që ndodhet në tokë. Allahu na thua bashkë thotë në Kur'an, "Alam taraw anna Allaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batinan." A nuk vrejni se Allahu na thua u ka nënshtruar juve gjithçka në qiell dhe në tokë? Dhe ju kam bunuar juve me të mirat e ti, të dukshme dhe të patukshme. Mirësit që Zoti Subhana Mutara në ka përë neve janë të shumëta. Dhe pasuria është një mirësi nga Allahu lartësuar për njeriu. Zoti thot, el malu el benun, zinetul hajatit tonja. Pasuria dhe fëmijët janë bukuri, janë mirësi të kësaj bote. Profetës sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith të cilë e shënon të mëdheu në sunenën e ti, se njerëzit në të botë ndahen në 4 kategori. Kategoria e parë janë ata njerëz të cilët kanë dije, devocion dhe pasuri. Dhe
e përdorin pasurinë, e harxojnë pasurinë në përputhje me atë që kërkon Zoti prej tyre. Ata ruajnë lidhjet farefisnore, ndihmojnë prindrit, vëllezërit dhe motrat me pasurinë që ka dhënë Zoti subhanahu wa taala. Bëjnë mirë me pasurinë që ka dhënë Zoti dhe këta janë gradë më të lartë. Kategoria e dytë janë njerëzit të cilët kanë dituri, kanë devocion fetar, por nuk kanë pasuri. Se Zoti kështu ka dashur të botë. Disa të jenë varfër, disa të pasur, disa të shëndeshën, disa të smurë. Këto janë ligjet e Zotit. Zoti kështu ka krijuar të botë. Wa kadhalika thot Zoti subhanahu wa taala në surën Zuhruf, li yattakhidha ba'dukum ba'dan sukhriya. Kështu thot ne, i ngritëm disa, disa u dhanë pasuri, disa ve jo, disa u dhanë pushtet, disa ve jo, në mënyrë që njerëzit të vënë në shërbim njëri tjetrit. Këto janë ligjet e Zotit subhanahu wa taala. Pra ka njerëz që kanë dituri, kanë devocion fetar, por nuk kanë pasuri. Por ata thonë, po të kishin pasuri, ne do të bënim ashtu sikur se bën kategoria e parë. Profeti sallallahu alajhi wasallam thotë, këta njerëz do të marrin si shpërblimi i tyre, do të kenë gradën e tyre te Allahu ndërtuar, edhe pse nuk arrin që shpenzojnë, sepse kanë vullnet pa lëkundur. Që të bëjmë mirë nëse do të kishin pasuri. Kategoria e tretë janë ata njerëz të cilët Allahu ka dhënë pasuri, por nuk kanë dituri dhe nuk kanë devocion fetar, nuk kanë takwa. Kështu që ata nuk e shpenzojnë pasurinë për hajër, në halal, po e shpenzojnë haram. Shumë njerëz, shumë të pasur sot e shpenzojnë pasurinë për nxitjen e shturjes, të degradimit, të shpërbërjes së familjes, rebelimit të gruas ndaj burrit, daljes së fëmijëve nga kontrolli familjar, nëpërmjet telenovelave, mjeteve të informacionit, festeve mësimore, klubeve e të tjera gjëra. Ka njerëz domethënë që janë prirur nga shtorja, kështu e përdorin pasurinë e Zotit në rrugë. Siç ka qenë Karuni në kohën e Musa sallallahu alaihi wasallam, siç ishin i dhujtarët në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që mbledhin pasurinë kundër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, siç janë dhe shumë njerëz në kohën tonë që nxisin shturjen dhe shkatrimin. Këta janë në gradë më të ulët, njerëzit më të këqij. Kategoria e katërt janë ata të cilët nuk kanë as dituri dhe as pasuri. Dhe thonë, po të kishin pasurinë do të bënim si kategoria e tretë. Do punonim keq. E këta do të marrë gjunaht njësoj si kësë sigur se kategoria 3, edhepse nuk i bën gjunahet, sepse kanë vullnet që të bëjnë kesh nëse do të kishin pasuri Zotin e ruajt. Pasuria është shumë e vlefshme, shumë e çmuar dhe shumë e mirë në duart e njeriu, një njeriu visnik, por nga ana tjetër ajo është katrim në duart e njeriu të prishur, të shturur dhe kopratës. Zotin e ruajt, në botën tjetër Allahu në quar kap të apetë në njeri unë për pasurin, që si e ka fituar dhe se si e ka shpenzuar. Dhe besimtari duhet jetë si bleka, që merë vetëset mirë dhe lë vetëset mirë. Besimtari e fiton pasurin me ndeshmëri, jo me drogë, jo me alkohol, jo me kamat, jo me vjedhje, jo me mashtrime, jo me korrupsion. Dhe nga ana tjetër e shpenzon pasurin aty ku e ka lejuar Zotin subhanahu wa taala. E katërta për cilën do të pyetet njeriu në botën tjetër është shëndeti, është trupi. Vëllezër, trupi është një mirësi që na ka dhënë Zoti subhanahu wa taala. Në botën tjetër Allahu i lartësuar do t'ia vulos njeriu gojën dhe do të pyesë për ta gjymtyrët e tij. El yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allahu i lartësuar thotë, sot ne do t'i vulosim gojët e tyre, dhe do të flasim duart e tyre, do të dëshmojmë këmbët e tyre për atë që kanë vepruar. Allahu i lartësuar gjithashtu ka përmendur në Kur'an se në botën tjetër do të flasë dhe lëkura e njeriu. Lëkura e njeriu ka për të dëshmuar në botën tjetër për atë që ka bërë njeriu. Ata do të thonë lëkurave të tyre, lime shahidtum aleyna, qalu antaqala Allahu alladhi antaqa kulla shay. Dhe të thonë, përse të shmuat në drenesh? Lëkura ka për të forur dhe ka për të thënë, ne na bëri që të flasim Allahu i lartësuar i cili bëri që të flasë gjithë shka. Pra dora, këmba dhe lëkura njëriu, ka për të dëshmuar në botën tjetër për atë që ka bërë njëriu, ma dje dhe toka. Dhe të dëshmuar për atë që është bërë mbi faqen e sa. Dhe të dëshmuar për punët e mira, për sejshdet që njëriu ka bërë mbi ta. Por nga ana tjetër do të dëshmoj tokë të përfundit e gjithë të cilat janë bërë mbi faqen e saj. Jau me idhin të hadithu akhbaraha. Allahu nga qërë ka thënë në Kur'an, atë ditë toka do të flasë për atë që është bërë mbi faqen e saj. Vlezër, Zotin në ka dhënë energji trupore. Njeri u energji trupore, shëndetin, trupin, mund të atresë duke bërë mirë edhe duke bërë keqë. Duke punuar për këtë botë, por edhe duke punuar për botën tjetër.
Ajo që kërkon Zoti prej nesh është që të punojmë edhe për këtë botë, edhe për botën tjetër. Jo vetëm për këtë botë dhe të harrojmë botën tjetër. Ajo që kërkon Allahu i lutur për nesh është që energjinë trupore, fuqin, trupin ta përdorim, ta tresim vetëm për mirë dhe jo për keq. Profeti sallallahu alejhi vesellem kërkonte Allahut të lartësuar që t'i përmirësonte jetën e kësaj bote, botën tjetër dhe jetën fetare. Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri wa aslih li akhirati alladhi huwa ma'adi waj'al al-hayata ziyadatan li fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan li min kulli shar. Profeti sallallahu alejhi vesellem lutet duke thënë: O Allah, ma përmirëso mua jetën e kësaj bote në cilën unë jetoj. Ma përmirëso mua ahiretin, bëjë të rehatshëm, begatshëm, përfundimin tim në ahiret, se atje unë do të shkoj, atje do të përfundoj. O Allah, bëjë jetën për mua shtim për mirësitë të gratë të larta, dhe bëjë vdekjen për mua rehati dhe shlirim nga telashet, përshtërsitë dhe mundimet e jetës së kësaj bote. Dikush i thot Ibrahim ibn Edhemit, rahimahullahu ta'ala, si të heqë dorë nga gjunahet. Ibrahim ibn Edhem i thot, nëse nefsi të nxit për të bërë ndonjë gjuna, thuaj, ose kujtoj nefsit tëndë, gjinj një tokë tjetër, një vend tjetër, që nuk është në pushtetin Allah dhe hercuar për të kundështuar Allah. Thot, po si mund gjej një vend tjetër, që nuk është në pushtetin Allah, që s'ka është në pushtetin e Zotit, e po thot atërë mësë kundështu Allah. Pasta i thot, gjenj ushqim tjetër dhe ushqim që ka krijuar Zoti. Gjenj pije tjetër, risk tjetër, mjetet të tjera jetese dhe jo ato që ka krijuar Allah. Po të posim mund të që njërë gjenj të tjera, për gjithë shka është krijuar në Zoti. Gjithë shka nga vjen nga Allah përcuar. E po thot atëherë mëse kundër shto Allah përcuar. Së treti i thot, kur të vijë vdekja, thuaj melekut të vdekjes. Pritët njësa qaste. Pendohen nga gjunahet, të heqë dorë nga gjunahet, të regulloj shpirtin dhe gjendjen time. I tha, po si mund të ti them ashtu, kur vdekja është caktuar, asë nuk mund të përshpejtohet dhe asë nuk mund të vënohet që mu se ka përmendur Allahu në lartësuar në Kur'an. Fejda gja e gjelëhun, la jes të akdimun e saatin, la jes të akhirun. Kur të vijë atyre a fati vdekjes, asë nuk mund të afrojnë dhe asë nuk mund të vënojnë atë. Pasta i tha, kur të vijë zëbanit e zjarët e gjehenemit, përpishë të shpëtosh për tyre, e të largohesh. Tha, si më të shpëtoj për tyre nësa Allah u lartësuar, më të nërë mua me i të një të tjilë. E po atërë i thot, i dohë në gjënahet. E lusë Allah, subhanahu wa ta'ala, që ta përmesoj jetën tonë në të botë, që të përfundimin tonë në botën tjetër të abëjtë kërët. E lusë Allah, subhanahu wa ta'ala, që të najapë sukses në botën tjetër, që këtyre pyetjeve të japim përgjigjen që pëlqen Allah, subhanahu wa ta'ala, përnesh. E lusë Allah, lartësuar, që këto që të gjuam të bëjtë dëmishëm, më falenderoj gjithë dhe përgjimin, abonë Allah, Allah, dhe rëftë.